edhe nuk ju ka ndarë punës e atëherët, si që dini pra, dhe në luftë të shqiptare, ku kështë e pra një pozitë shumë të rëndësishme pra në struktura drejtuese të ushtrisë shqiptare të Kosovës në zanë pashtrikot. Ishte shumë me interes prekja teorike pra, poetike teorike pra, e traditës e rapsodimit epik në Arevalë në Lakushës, si pas ti pra në të drejtë trajtohet në tri bazamente poetike, pra të kësaj krajime të njohur të rapsatëve. Bazamenti i parë, si që të zhuat pra, ishte bazamenti lirik ritual, në vajtime, bazamenti epik heroik, e posi kreshtikve, bazamenti valjadik pra, dhe në kuadrët e tyre kanë zjerë nën tipa, pra tipin e parë ishte tipi biografik, pastaj tipi kronologik, tipi fragmentar, tipi mobilizuos, tipi enumerik apo enumeruos pra, tipi sujetuar apo jo, tipi i modeluar, tipi kombinuar dhe tipi interrogativ. Pra, një kontribut që i veçanë pra për poetiken e vargut të krajinës së Lakushës. Kumtesa para arse, ishte kumtesa e profesor Adem Zemullau, pra, Salje për Iskasniqi, rapsot të pa përsërishën nga krajinë Lakushës. Pra, pa që vërtet ishte një kumtim për këta që jo vetëm ka nëmër brenda, por ka nëmër dhe jashtë qaj krajinë, jashtë krajinëve shqiptare, ma dhja dhe Shqipërinë e vejë, po mund t'ja gjenë një emra edhe jashtë qaj hapsire. Pjesa e vequar ishte se ata kanë kënduar vërtet jetë në tërbrim, si pas profesorin, pasaj burrin, dashurin, dhambjen, tragjiken dhe krenarin e popullit tonë gjatë historisë. Ashtë përmendur pra se këtë duhet pra me këto festivalet e ndryshme brenda dhe jashtë kanë marë shmime dhe miljoni ndërkontare pra deri të shmimi në volenë. Kumtesa e parë ishte për postën kreshnikve në këtë krahin pra gjendja sëtë. Gjendja natyrisht për parë të qenë me mirë, jo vetëm këtu, për në të gjitha krahinat, bje fjale rrugova, për 20 vjetë është kishte 15 vëllime materiale. Në krajina rrugorës, kurse sot nuk i ka, sot i ka mbi 80% më pak. Krajina Lakushës mund përgjën në mëndë se para 20 vjetë është sa ka pasët, po në mezitat gjitha në Lakushë 2 mëjme. Natërish me bashkëpëndorët e mi, që i përmenë dhe pak më parë, pra të jenë tjetër, jenë shenonë. Mezitat Lakusha pra që ndranë me krenëri në pozitën e lartë, sepse nga 20 rajone etnogeografike shqiptare nga rëndzat e Podgoricës pra, diri poshtë në garante Kërqovës pra, që ndranë shkeqyshe, sepse mërë në vete pra, mërë në vete 2 vëjme. Dhe më thonë mërë në vete nga 15 vëjme, 2 vëjme pra. Dhe më thonë ishte një pasuri shumë e madhe dhe në fond, duhet them që nuk e përmenda, po e kemi këtë shkurtorën që e kanë dëzuar, ky projekt ka galuar në UNESCO-në Evropës. UNESCO-në Evropës quat Europa Nostra. Fatkesisht, në kohën kur u paracita unë, në vjeshtë 2015, më thanë, ju nuk jeni antarë. Ta shponi lecova letrat, tekstet, statutin, dhe nuk ka nëjë problem të bëhem me antarë. Jo si antarë, UNESCO-së kurë. Duhet të votohet, bje Kosova duhet jetë antarë pra me vota, po këto është pa vota, më thanë është të paracitje. Po të ashtë unë parë që edhe institucionet kanë drejtë, pra një paracita i cilur në Evangjik, naturisht. Dhe në 2.000 projekte të dorëzuara, këj projekt kaloj në 20 projekte e veçuara. Në të veqim, pra, mori edhe shmimin, pra, mendim special Europa Nostra, një kopje të shmimin të kërë dhe Ministria Kulturës e kam dorëzuara, që i thonë zyrtarish në arkiv, po një kopje edhe Ministria e Shkencës e Kosovës. E pa dhe Tirana, e ka në disa rajmë dhe tjera, dhe e ka edhe kjo përmonë pra qendër i ka në shumë, e ka në dëzurë ma herët. Pra ndaj, duhet përndojmë shumë, dhe krejtë që ka, duhet pra të shënojmë, duhet të incizohëm, ka metoda, po puna më rëndësishme është që asë që mos të mbedet jo e marrë lesëm. Kjo është problemi më i madhi ndër ne, sepse ne nuk kemi ekipët të rrenë. Në fund po e mbyllim me kinezët prapë, që i përna në kërë më parë. Ata thonë edhe në internet e kemi, 1 milion vargje i kemi të posit gësat, pra të mbretit që mbrojtë civilizimin kinesë. Po nuk i ka 1 milion vargje në letër. Qeni, po thonë 1 milion. 400.000 i ka,
natyrisht i kanë votuar me libra. Ne po t'i votonim në libra, sot do t'i kishim 600.000. Nuk di çfarë thënë tjetër. Përshet edhe të dy vjeqo, po që sënë të mërë. Njumë. Do të përpishëm të përmbohëm. Nese e botoj këtë punim, porosin e ti diskutu se të di këtë në fundë. Që shuvatene, onë me përcuat e zbrasi, se e zbrasi e pavarshme, të cënë desko në kom të dishmitarë që si ku morë, të është cënë që që përshënim mungën për punëtarët e kësa jonë, në vetëm një zhjullë krasniqen e një rëpim kretë, që e po kjerë asni. A nuk po mu me dalë kush me kumpes për rapsëtet e lapushës pa i përmen e sali Bajrami Smut, sali krasniqen spital peshkën me i po një mushtishtit. Dhe të sali e që shi e vërëtët një. A thumë rësoni këta veshtë mitë. A të të mësohën mo, me në ku konë tjera posë konë gëtë salijit e të verisë krasniqë. Salij i përzitë, dhe dhe më rëborë, ty e muë, pasha zotën kush i ka një të dvojzat e mushtisht e të kënu, edhe kush në kanë një neve në drënëtë, dhe vojzat alo së kënu, kur s'ka më mësu veshtë, dhe zdo konë ka më të shërru. Në erëm në fund të kisë si omë shkëtësorë, ku shtua festivalit kërëve, Oda Lapushës, unë në emën të organizatorit, ju falenderoj për pjesëmarrjen, më falë që edhe njeri po kërkon fjare në atja dhëmë e dhe ati një rjute. Ordanë për një rjute. Ishe një fjarë, pa ndohë dhe jo së punim shkërëzohë, më se shumë kemi bëhë, punim shkërëzohë. Eja, së së dëgjohësh, eja. Jaja, këtu, këtu, një fjarë të eshte këtu të thërë. Një të gjithë në sali të eshte të thërë. Kur shkonin në Oda dhe në Dasma, këtë qitë që në qorë, ma nuk i qitë që njësh, mirë nuk pën të zonë. Po ku jepshin mesh mje ma hongër, theke limonademi ta kanë pasë në nëse si gjithë bërës, theke limonademi, lumëna që t'kemi. Ne pëm lumë për juve që kemi, ju falem drejt, në keni në dëru, në keni në respektu. Ju falem drejt, so, grovë që t'kemi, në t'kemi. E mbyllim këtë sesion shkencor, duke ju falenderuar shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe miru pafshim në sesionet tira shkencore që do të organizohen në të ardhme. Një tjela për shtu privat.